Protesta kombëtare e 11 shkurtit, ku Berisha dështoi të mbush bulevardin, u zhvendos tek parlamenti në një hapësirë shumë herë më të vogël. Ai doli nga selia blu dhe hapin e ndali në sallën parlamentare, duke i lënë protestuesit të ndjekin nga një ekran i vendosur mes tyre. Nisi me shumë tension, zhur me tym, deri në momentin që deputetët e tij të përjashtuar pranuan fatin dhe u dorëzuan për të ardhur në protest dhe të mbanin aty fjalimet e tyre të zakonshme. Ata mos e mendojnë që këtu na ka sjell ambicia jon personale politike, jo. Priti që skenën jashtë ta dominoi Ilir Meta, aleati i tij çdo moment i të vështirë, por një gjë e tillë u bë e pamundur. Ky kuvend, një herë për gjithmonë, të diskutoj me transparencë dhe me përgjegjësi për qytetarët shqiptar dhe jo të përdoret. Po pse? Po. Po ku e din ti që s'kishte alizon në Shqipëri ai? Pas më shumë se 1 orë 30 minuta, nga parlamenti Berisha ju bashkua protestuesve. I detyroi të largohen nga parlamenti. Por herën tjetër do duhet të marrin leje ju për të larguar nga parlamenti. Ndaj u them, më mirë, zbatoni rregullat. Tensionet e përpjekjet për të thyer kordonin policor nuk u përsëritën në mbyllje. Ndryshe nga sa nisi, protesta u shpërnda qetësisht. Do ketë protest të fuqishme ditën e njëjtë para parlamentit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.